Në fakt do ishin kursyer, besoj me qindra milion euro, dolar më far, nga këto agjensit e sondajeve, në kjo se do të shikoshin një veprim nga teritori shqiptar. Një para sondaj, kush ishte aj, thonë jo? Veprimi ishte pikërisht falja e Sazanit dhe e Zvërnecit, ndaj dhëndrit të Trump. Ishte një lëvizje prej miu. Ta shikon të kush? Një minut. Ishte një lëvizje prej një miu i cili shefja anija mbytet dhe natyrisht bën veprimin instiktiv të ti dhe tenton që të hapi një koridor me atë që do jetë fituesi i nesër. Jo, mori një barkë shpëtimi. Mori një barkë shpëtimi. Pikërisht për shkak të një koridori shpëtimi. Se sa shifni si diversifikim riskit. Atëre. Po, që në këtë moment, kjo nuk ishte një lëvizje thjesht. Për mendimin tim, kjo ishte e këshilluar edhe nga partnerët e kryeministit shqiptar në këtë rast. Po më thua që me këtë logjik shqiptarët kuptuan që do fitonte Trumpi, kuptuan kaun dhe u bën me Trumpin. Tani, jo. Pragmatist deri në fund. Jo shqiptarët, flasim shqiptarë. Unë dua të lexoj shqiptarë, jo atë që është në krye të shqiptarëve. Sa veta janë shqiptarë si ka shëruar rrugën mos i vë vezët të gjitha në sport. Ta hapi, ta lëj një vezë diku tjetër. Po pra mos i vë gjitha vezët në sport. Dhe këtu po e mbyll. Po gjej, po unë do të kuptoj shqiptarët. Jo politikën shqiptare, sepse sondazhi ka zgjedhur një shqiptar. Ah, okay. Ata ndjekin, ndikohen nga? Jo, ndikohen. Shqiptarët kanë votuar dhe kanë zgjedhur një shqiptar i cili vepron në këtë mënyrë. Pra ai parashikon. Ecin në një linjë. Tani çfarë ndodh? Un kam këtë analizë për ndikimin e qeverisjes Trump në trojet shqiptare, se kjo na intereson ne. A erdhëm aty apo s'kemi? Do ta shohim në dy nivele. Niveli i parë është niveli i demokracisë dhe niveli i dytë që nuk i ndaj nga njëra tjetra është Kosova. Pra, në nivelin e demokracisë, mendimi im është që politika e Trumpit me qetësimin e luftës në rajon, Ukraina nuk është larg nesh, i krijon mundësit objektive Shqipërisë, flas Shqipërisë, shtet londinez, për të kaluar nga stabiliteti me çdo kusht në demokraci. Nga stabilokracia në demokraci. Që është shumë rëndësishme. Ndërko, në kjo se do flasim për Kosovën, që përsëri është çështje jashtëzakonisht e rëndësishme kombit shqiptar, këtu duhet të jemi të kujdesshëm, sepse mundet që Trumpi, edhe për efekt të faktit që ai e ka bërë një tentativë për të dhënë një zgjidhje si pas modelit vet dhe së dyti, sepse është biznesmen, mundet që neve të shikojmë edhe kalimin në disa marveshje të cilat mund të jenë jo të këndshme për ne. Por, e thekse dhe njërë tjetër, duhet të lexojmë politikën e qeverisjes Trump, jo si pas dëshirave tona, si pas interesave tona. Jo si pas interesave tona. Por, si pas asaj qka ata po përcjelin... E kemi përcaktuar në qfarë është e dëmshme për ne në Kosovë? E kemi të përcaktuar? Qiko, unë mendoj që... Jo ne, unë mendoj që jo ne. Për shumë nga interpretimi është. Unë mendoj që jo ne. Open Balkan qfarë interpretimi është. Unë mendoj që jo ne. Por, çështja e Kosovës nuk është çështje vetëm e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Këtu janë edhe shtetet e tjera me kryer Gjermaninë, të cilat mund të jenë si faktor ekuilibrues për një vendim që mundet që Trumpi me këshilltarët e tij, të cilët praktikisht i kanë dhënë disa shenja që mund të kenë dhe poste të rëndësishme në administratën Trump, si që është Grenell, për shembull. Por jashtohet mundësia që të jetë Grenell i orë të fundit. Dakord, por është i afërt me Trumpin, atë se nuk e vëndon dyshime. Këto janë frikrat që kanë shqiptarët. Jo frikë, këto janë realitete. Ne duhet të përballemi me atë çka ai përcjell. Edhe tjetra është kjo, mos harojmë, afrimi i Rusisë, të cilën ai e ka shpallur praktikisht si prioritet të shfaqur qartë, mos mendojmë neve që do jetë 100% në favor të interesit shqiptar. Pra duhet të jemi pragmatikë.